Ai u dashurua me një vajzë shqiptare, është një francez dhe sot mund ta gjeni duke gatuar për gjithë ju. Kush është? Ndiqni skedën e tij të shkurtër. Jean-Pierre Chavanon është një parizien i vërtet. Kjo edhe prej mënyrës se si dashuron. Për shkak të profesionit të tij si kuzhinier, jeta e tij është zhvilluar në vende të ndryshme të Europës. Por, pa i shkuar ndonjëherë ndërmend që do të dashurojë me një vajzë shqiptare e do të bënte turizëm në lixhat të Elbasanit. Jean-Pierre është këtu me ne për të vazhduar me kuriozitetin ton për një francez që punon në turizmin në Shqipëri. Mirë se erdhe. Shumë e kënaqur që jemi ne në pasditën Top Channel, po sigurisht që nuk ka ardhur vetëm Jean-Pierre, ka ardhur me bashkëshorten e tij dhe arsyen që e solli në Shqipëri është Linora Lapushi. Mirë se erdhe Linora. Jean-Pierre, si ndihesh në Shqipëri? Sa vite u bën tashmë? Ça fait 2 ans qu'on est en Algérie. Janë 2 vite që unë jam në Shqipëri. Et je me sens très bien. Dhe ndihem shumë mirë, është shumë e bukur. Et on a une place qui est magnifique, donc edhe vendi ku ne jetojmë është i mrekullueshëm, gjithçka shkon shumë mirë. E kishe menduar ndonjëherë që do të punoje në fushën e turizmit, sa kohë ti gatuan edhe ju shërben të gjithë atyre që vinë edhe provojnë gatimet e tua, e kishe menduar ndonjëherë? Në Shqipëri? J'ai pas trop compris la question. Nuk e kam kuptuar shumë mirë pyetjen. E kishe menduar ndonjëherë që do të punoje si kuzhinier në Shqipëri, do të punoje në fushën e turizmit në Shqipëri? Si, ça m'est passé par la tête puisque aujourd'hui j'y suis. Po, sa jam sot këtu, sigurisht që më ka shkuar në mendje. Et c'est très bien. Është shumë mirë. E mendove që kur takove për herë të parë bashkëshorten tënde, që ti do të vije në vendin e saj? Oui. Oui. Po. Oui. Linora, ma trego pak historinë tuaj. Atëherë, historia jonë, jemi njohur në Francë. Jean-Pierre është një ushtron një shef kuzhine, gjithë jetën e vetë, edhe duke parë që çdo gjë shkonte mirë midis nesh dhe unë i propozova të ktheheshim në Shqipëri. Pse jo? Edhe në Shqipëri kemi një vend të mrekullueshëm. Kishte vend për profesionin e tij? Absolutisht po. E pranoi menjëherë? E pranoi, si ishte e kundra, dhe kjo më bëri që të ndihesha akoma më mirë, edhe kështu vendosëm si përfundim, u kthyem në Shqipëri. Kemi ushtrojmë një aktivitet tani një restorant në lixhat e Elbasanit, edhe shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë funksionojë edhe të eci mirë. Është e vështirë edhe për shqiptarët të hapin një biznes, aq më tepër të hapin një restorant. Si ka qenë për ty? Si e ke parë ti gjithë këtë iniciativë të hapurit një restorant në Shqipëri? Çfarë burokracisë, çfarë vështirësish ka? Alors, les difficultés, il y en a partout. Et en France, vështirësitë janë të shumta edhe në Francë, patjetër. Do të thënë, nuk është ky problemi. Après, c'est sûr que c'est pas kësaj, sigurisht është e vështirë. On n'a pas la même approche du tourisme. Sepse ne nuk kemi të njëjtën qasje ndaj turizmit dhe ndaj restoranteve. Mais à la ligne, je parle de la région où on est. Në fund të fundit, unë bëj fjalë për zonën ku ne punojmë. Nous, on essaye de pouvoir développer le tourisme. Ne përpiqemi të zhvillojmë turizmin duke u përpjekur që të bëjmë gjëra më të pastra, të mbajmë të pastër dhe trotuaret, rrugët. Ne kemi gjithashtu edhe ide për të tërhequr njerëzit. Gjithashtu edhe me kryetarin e bashkisë. Il y a un autre atelier qui en ce moment essaye de pouvoir. Kemi gjithashtu dhe një atelier tjetër që ku po përpiqemi të ndërtojmë edhe një pishinë në mënyrë që t'i tërheqim njerëzit. Nous on a mis en place un partenariat avec. Kemi ndërtuar një partneritet edhe për udhëtime me vetura dhe me biçikleta. Et puis tout doucement, on va essayer. Pastaj gradualisht do përpiqemi të shkojmë përpara. On va essayer de vivre tranquillement en Albanie. Dhe përpiqemi të jetojmë qetësisht dhe mirë në Shqipëri. Je pense pas qu'un jour on sera des multimillionnaires. Nuk besoj se do bëhemi multimilioner një ditë, po për sa ne jetojmë mirë dhe që do me thënë kemi për të ngrënë fëmijët janë mirë, atëherë jeta jonë është e qetë, them se dhe ky është qëllimi i jetës. Të jesh mirë, të jetosh në pastërti dhe të gjithë të kemë për të ngrënë. Jean-Pierre është shefi i kuzhinës, ai kujdeset për gjithë recetat edhe për mënyrën si do të gatuhet, çfarë do të gatuhet. Çfarë detyre ke marrë ti përsipër në këtë iniciativë? Atëherë detyra ime është përkthyese, edhe menaxhimin, kontakti me klientët, shpjegimin me klientët, domethënë
Si presin klientët kur mësojnë që është, edhe kanë fjalën për ata që vinë rastësisht, që është një shef kuzhine i cili është parizien, është francez dhe jo shqiptar. Po. Mua më vjen mirë që njerëzit dëshirojnë dhe marrin atë vullnetin të provojnë diçka ndryshe dhe shumë mirë edhe unë ndihem e kënaqur. Ikin gjithmonë të kënaqur. Të kënaqur se vën. Jean-Pierre, diçka ndryshe, thot Linora. Çfarë ka ndryshe, domethënë kuzhina që ju ofroni? Tout au début, j'ai voulu faire une cuisine française. Në fillim fare unë doja të bëja një kuzhinë franceze, pasi kisha një ide shumë të madhe dhe doja që të zbulohej çfarë ishte kuzhina franceze, që të zbuloj edhe në Shqipëri. Par contre, por très difficile. Ishte tepër e vështirë. Donc aujourd'hui, je fais Pra, sot, unë bëj atë që e quaj një kuzhinë franko-shqiptare. Alors, je fais du mish au four, je fais du zgar. Do me thënë, bëj edhe zgar, bëj edhe mish të por përveç kësa, bëj edhe gjëra speciale, do me thënë gjëra që janë tipike franceze. On a fait un petit élevage, on a des oies, on a des canards, des poules. Do me thënë, ne kemi edhe pula, kemi edhe rosa, dhe përpiqem që të vë bashkë traditën franceze, por që të jetë e pëlqyeshme edhe nga gjithë shqiptarët. Linora, ti besoj e pëlqen kuzhinën franceze. Çfarë do të rekomandoje ti për gjithë ata që nuk kanë ardhur ta provojnë akoma dorën e shef Jean-Pierre-it nga kuzhina franceze? Atëherë, gjën e parë që klientët më pyesin që çfarë shërbehet në kuzhinën tuaj dhe i them në radhë të parë i prezantoj menyn, por jo shumë janë kurioz të shohin menyn. Thjesht kërkojnë idetë tona, domethënë, dhe më vjen mirë kjo gjë. Na thonë që ne kemi ardhur për herë të parë, nuk shohim meny, e lëm në dorën tuaj. Edhe, domethënë, kjo më vjen mirë edhe për këtë shefi pastaj mundoj të bëj ato pjatat tipike franceze. Dhe njerëzit dëshirojnë të provojnë dhe më vjen shumë mirë që njerëzit kërkojnë. Ua sugjeron edhe të preferuarat e tua, cilat janë të preferuarat e tua? Të preferuarat e mia. Nisëm nga preferimi. Unë gjithmonë jam e atë idenë që në qoftë se vërtet nuk e njiftni kuzhinën, lërë janë do më thënë shepit. Por gjithsesi u sugjeroj. Janë këto pjatat tipike franceze, kjo blanquet du veau, është një gjë ndryshe, do më thënë, goxha ndryshe nga kuzhina jonë, është ky bœuf bourguignon, po e njëjta gjë. Ua sugjeroj këto edhe duke... Ne po i shohim ndërkohë. Edhe qoftë ka shumë lloj pjatash për të provuar. Nuk ka fund kuzhina franceze. Nuk ka fund kuzhina franceze, kështu që me shef Jean-Pierre ju do të keni mundësi të provoni, nga pak mjafton që të keni dëshirën. Jean-Pierre, të pëlqen kuzhina shqiptare? Dhe shkon ndonjëherë ti për kuzhinë shqiptare? Edhe ju sugjeron ndonjëherë dhe kuzhinë shqiptare dhe jo franceze klientët caktuar? Bien sûr. Sigurisht. Aujourd'hui, sot, pour pouvoir faire goûter et tester ti bësh njerëzit të provojnë dhe të shijojnë. Parce qu'il y a toujours l'a priori, la cuisine Ka française. gjithmonë është ajo që nisesh a priori nga fakti që kuzhina franceze është tepër e shtrenjtë. Voilà. Donc, je leur propose ce que on appelle des mezés. Unë propozoj ato që ne këtu quhen meze. Ils ont une base de prix. Ato kanë një çmim bazë dhe unë u alë që t'i shijoj. Dans un mezé, quand ils viennent sur un mezé à 2000 ou 3000 kur vjen një meze prej 2 apo 3000 lekësh, do me thënë atje unë fus edhe këtë që është tipike shqiptare, edhe mish keci në furr. Voilà, automatiquement. Kjo bëhet në mënyrë automatike, do me thënë pastaj vë edhe copa të vogla qepe, do me thënë edhe patate, një patate të veçantë, bëj edhe salata të vogla, do me thënë ku vë edhe djath, ku vë edhe pak mëlçi. Në këtë mënyrë është shumë shqiptare kjo si mënyrë të ngrëni, por është edhe shija franceze atje brenda. Por kur njerëzit duan të provojnë dhe vijnë për të shijuar vërtet, ne kishim një periudhë që gatuanim dhe kërmit. Por nuk ka mundur t'i shes dot. Nuk i pëlqejnë, i paragjykojnë, domethënë shqiptarët kërmit.
Alors, mais par contre, quand je le mets à table, Por et kur qu'ils ont i kanë vënë në tavolinë dhe i kanë ngrënë, là, ils veulent bien. atëherë shkon gjithçka Et mirë. ils aimaient bien. Et ils aiment. Dhe i pëlqejnë, realisht i Après, il y a des pëlqejnë. gens qui n'ont pas aimé, mais Por ça, ka, en natyrisht ka France, dhe il y a ndonjë des që gens se ka qui n'aiment pëlqyer, pas po les edhe në Francë ka escargots. njerëz që nuk i Donc, preferojnë kërmin. mais bien souvent, les gens Por ont shumë aimé, shpesh mais par contre, këtu les i ka acheter, ils pëlqyer. veulent pas. Linora, nuk po qeshte dëshirojnë kur t'i tregove blejnë. këtë episodin Lino- kur u avën në tavolinë, aty shkon çdo gjë mirë. Ke ndonjë situatë? Jo, thjesht... Ke parasysh si është situata kur u bën prezente gjën? Po, në realitet, mua më vjen mirë që edhe ne kur e tha edhe Jean-Pierre që bëjmë këto degustacione, domethënë për të provuar, provoni diçka ndryshe. Edhe duke provuar dhe duke parë reagimin, domethënë e klientëve, në qoftë se pëlqeshe, pse mos ta futeshim edhe në meny, po ishte e pamundur. Sepse kur tha edhe Jean-Pierre që i ofronim, çdo gjë shkonte mirë, edhe kur riktheheshin në restorant asnjëherë nuk porositeshe kjo. Nuk i porosisnin më, domethënë kërmit e tjera e tjera. Gjithsesi, pse duhet vinë njerëzit tek ju edhe si janë shqiptarët, Jean-Pierre, si klient? Si janë shqiptarët si klient? Alors, vous avez vu les photos de Ju keni parë fotot e lokalit tonë. On a 5 vérandas différentes. Donc, Do me thënë është diçka tepër e ndryshme. Do me thënë mund të vini me familjen, mund të vini krejt vetëm, mund të vini me cilin do person. Do me thënë nëse dëshironi zhurmë, nëse dëshironi të shkoni njerëz, apo në qoftë dëshironi qetësi. Do me thënë ka edhe një verandë ku mund të qëndrosh krejtësisht vetëm. Do me thënë ka edhe veranda ku mund të qëndrosh dhe i fshehur, por i shikon njerëzit, sepse ka vetëm tavolina të vogla ku qetësisht mund të rihet. Pastaj nuk mbetet vetë për të shijuar kuzhinën, duhet të kesh të qartë idenë që kuzhina franceze është e shtrenjtë, sepse të tilla, sepse në Francë janë produkte, sepse këto janë produkte që nuk gjehen këtu por vinë nga Franca. Unë jam përpjekur të bëj një kuzhinë franceze me produkte shqiptare, kështu që nuk jam më i shtrenjtë se cili do lokal tjetër shqiptar. Et puis après, juste pour nous voir, Pastaj do t'i ftoje të tjerë francez, njerëz që nje të vinin edhe të bënin pak a shumë këtë gjë që ti bën në fushën e turizmit në Shqipëri. Ja vlen? Oui. Po. L'année dernière, ça me fait penser. Vitin e fundit kjo më bën të mendoj. La mère et son fils qui sont venus, një nëna dhe i biri erdhën, ishin francez. Ils m'ont demandé ce que je Dhe më pyetën çfarë mund të hanin. Alors, je leur ai fait vraiment dhe unë u bëra një gjellë që është karakteristike. Ne e quajmë këtë, do me thënë, ragu, mish, pak djathë, pak salat edhe një ëmbëlsirë, edhe ishin të lumtur. Ju uroj shumë suksese. E kuptoj. Nëse pa mundur. E kuptoj, ju uroj shumë suksese. Është absolutisht shumë inkurajuese dhe frymëzuese edhe për ata që e shohin, që të huajt vinë në Shqipëri dhe bëjnë ndonjëherë gjëra që shqiptarët nuk guxojnë akoma t'i bëjnë. Turizmi duket që po lulzon për sa kohë edhe për të huajt. Turizmi apo të bësh biznes në fushën e turizmit në Shqipëri është diçka interesante dhe që po ka sukses. Faleminderit shumë dhe ju uroj realisht punë të mbar, sepse do të keni shumë punë këtë periudhë. Do të njohim një tjetër çift. Edhe ata janë francez apo shqiptar mund t'i quajmë. Ai është francez, ajo është shqiptare, kanë kohë që punojnë në këtë fushë. Tani kanë marrë përsipër diçka shumë të madhe, do të vinë ma tregojnë vetëm pas pak minutash publicitet. Jean-Pierre, shumë faleminderit. Mund të shtoj një fjalë të vogël? Do të doja të falenderoja shumë njerëz të cilët na kanë ndihmuar kur kemi ardhur për të vendosur këtu tek ligjat. Do me thënë farmacistin, kasapin, atë të ushqimeve. Janë njerëz të cilët kanë bërë përpjekje të më kuptojnë dhe ne përpiqemi të bëjmë shumë gjëra. Ne jetojmë në një fshat tepër të vogël, por kemi shumë mendime. Absolutisht. Do doja të falenderoja të gjithë edhe të gjithë njerëzit që më presin dhe shpresoj që do të jap kënaqësi. Faleminderit ju që ishit me mua, besoj falenderimet kanë shkuar atje ku duhet. Faleminderit edhe ju, si staf, edhe për ftesën që na bërët në Top Channel. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Shkojmë publicitet, presim të tjerët. Përshëndetje gjithëve, unë jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.